Por respektin e fansave Shkodran, Luiz Ejlli dhe Kiara Titon bëjnë atmosferën akoma më të bukur, duke dhuruar një puthje njëri tjetrit në buzë, duke konfirmuar kështu edhe Kiara Titon nuse Shkodrane, por jo vetëm kaq, por duke treguar edhe njëri tjetër në mes të skenës se ai dhe ajo janë së bashku për të gjithë, ata persona që i kanë mbështetur, ato duan të falenderojnë, që besojnë ende tek dashuria e tyre sinqertë dhe madje në shenjë të kësaj dashurie kanë dhënë një puthje për njëri tjetrin. Buthës i ndosëm, se me e forë. Alër, të doj e forë. Ispo, a u sa zemë një shpo po tavla, e? Po tavla. A në buzë grunë bufa, e a buzë qa. Si, a në buzë grunë tuja, përzi. Jam do mbrit në Shkoder. Përsa, si gjysë marë zorë që jam, më do të nësë kundoj e dhe, pra në e marë do, se e kishë bëgarit atje e këtu, i thashtë papaj këto më sënë e dhe. Jam do mbrit në Shkoder. Si gjysë malëzorë që jam, më ndojtë me nësë këtu doj e dhe, pra në e marë do, se e kishë do garit atje e këto, me thashtë, në bëjmë to, më sa në e dhe.